Banorët e akuariumit vendosin për nominimet, ja kush janë katër banorët, njëri prej tyre largohet të shtunën. Dy banorët e rinj kanë vendosur që në nominim direkt të shkojnë Angelo, Iliri, Kejsi dhe Greta, të cilët do të bashkohen në akuarium. Aleksandra zgjodhi Kejsin dhe Gretën, ndërsa Artani zgjodhi Ilirin dhe Anxhelon. Rikujtojmë gjithashtu se publiku ka zgjedhur tre banorët më të pëlqyer të Big Brother VIP Albania 5. Pas televotimit të shkurtër që u hap dhe u mbyll brenda natës, publiku vendosi që tre banorët më të pëlqyer janë Selin, Miri dhe Kristi. Tre të preferuarit kanë imunitet dhe nuk mund të nominohen. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.